Dhe kur ajo i tha në studio. Unë kuptoj fiks, dhe unë kam treguar që kuptoj. Ca terma, flas nuk e kupton. Si që bërë gabim me temi shok mik, që për mu nuk e kupton. Jo, jo, atë e shfrytëzove ti. Po shfrytëzove më. Atë e shfrytëzove ti, sepse mik tha është më... Okej, okay, jo, e për të më thoi një fjalë më të butë se shfrytëzimi. Sepse ti e the atë gjën. Që mik është fjalë fort, kurse shok është më but. Sepse më ke thënë mua që shok kam që jam shok me gazi, prandaj do jeta zbusim me mikun. Aty jo më jo se s'kam problem u përgjigj për shokun me gazin. Por aty shkruheshe mik. Po. Kastile ka shkruajt mik, nuk ka shkruajt shok. Po mirë se ai shkruajt shok. Se ka një arsye pse e shkruan mik pra. Po të erë se mi si që një gjë. Gazetaria ka fiksim mik edhe jo shok. Jo, jo, mund të jetë teknike çështje. Mund të jetë një kaq teknike. Mund të jetë një gjë që se po ta shohësh, ca pyetje kanë një tendencë për X persona ndryshëm aty. Po çfarë ide ka kjo me atë gjën që po shnisë burrash? Termat, termat ti ndoshta dhe ke ku. Po zona ka njerëz që e pranojnë këtë gjë, ka një tjetër për termat apo. Po plak është shumë e thjeshtë për zona ime. Personalia është, më dëgjoj çik. O Juli tani, ti do të më thuash mua s'ke këtë që të pretendosh që me mua të kesh respekt jashtë, kur ti s'ke respekt të brënda? Që unë kam të detyrushme të themin më njësë këtu e të të pinë kafe me ty? Ore, Romeo, që po thoni? Po fjallia s'ke këtë që... Që po thoni? Ore, po marë atë si ofendim, o. Po marë atë si ofendim. Po marë një ofendim tjetë, një ofendim tjetë. Po kur të ti mund gjatë lojës je pa karakter? Po, ore. Po pse më ofendove? Po, është lojë, ti e din që këtu është lojë. Si kush loja? Loja mërk loja. Po, te ka jo loja po, ore. Po pse pa karakter? E ta kam shpjeguar atje. Po pse pa karakter? Se ashtu po luani, do. Se ashtu po luani, do. Pa setër e pa karakter. Po e dini. Big Brother. Ju e dini, po. Po ta themun, çdo gjë që... Po pse ma përmëndi po të njështë, po? Dëgjë, po të njështë. Po të njështë, po ta themun. Çdo gjë që nuk ndalohet lejohet në Big Brother. E diti këte, apo se ke morë parasysh? Po pra, e di. Dhe këtu ndalohen vetëm rregullat e Big Brother. Ti pse jam pa karakter, unë që s'po skelet të gjohë? Po i thot personale më, që nga pretendo, mos pretendo. Që të kesh mik nesër. Që të më kesh mik nesër jashtë, të po të thot. Ti po thot, unë do ftoj në emision, do ftoj një mon emision, ola. Ti po e kërkon vetë i gjithë, po të kërkoj unë. Nuk është me ftu në emision, ola. Mik është gjithë rëmë. Ti atë gjënë, po pra, se dha shunë. Por ka një gjë. Që të dosh gjitha psirat që bje Big Brother, nuk do të thot që do ngelesh mik nesër. Po po të them unë, nuk mund ngelesh mik nesër. Tani edhe njerë. Po të pa ish gjithkohë s'ka vendimur. Nesër as në mastesër, përse ti e ke krymë mobilin. Po, shiko. Por, unë po të them këtë gjë. Ti e gjigant. Ne kemi ardhur në një vend që ka ca rregulla dhe këto rregulla nuk i kemi vendosur. Allah, unë mendoj se kemi ca rregulla, ca norma. Unë them se ne kemi ca rregulla, ca norma, cik moral. Unë mendoj se ne i kemi këto, apo jo, i kemi. I kemi. Kush s'ka moral këtu? Këtu s'ka moral, po ti pari që nuk i që i tregon atë veglën asaj tjetrës apo? Kujtë? Asaj tjetrës. Po ajo çam tregoj mua. Po pse gar me grua do ishte? Jan interesiti, jan ka pagoj unë jo, ha? Po pse unë gar me grua do ishte po të prapë? Po ajo tregoj unë jo. Ta pra muhabetin urtë put pa e për dorë fare. Unë do ku njerëz në më tregu këtu që jam pra, i shejti ju. Po çfarë bën? Unë jam tregu këtu mi, ma kam ardhur mi tregu vendin aty që tregon vendin mua. Hajde më pak. Si po të jetë më plak, se ma hejsh trurin, mor burta, se s'po për debatë, ma hejsh trurin, ma hejsh trurin, ma hejsh trurin, po më krasoj një gjë, ora, do më të gjështë, ti a thua një groja e jashtë ato plak, jo, nuk ja thëmë, po po më shau të të shaj, po pa tjetër, ja thëmë, po ma tha, dhe ta kam thënas, ati një rjo do t'i silem si t'më silet, A, ti çka ke armë bot? Po më lidhja apo po më lidhja apo? Çfarë se Romeo, po kur është gabim, është gabim, ore. Çfarë preti, më dëgjoj.